fusin, haide! Trochita de trei ani, nu puteți ceva să zic! E, tot trebuie în fusin, am probleme de gaming, mă copii. Și până doar te pun în tine. Da, de mă pesnic, deci ești cu dânduri de gata, cam patul ăla stint așa, e de aș fix për ju. Nu te? Mă, si nje, nje që bëjnë dy. Si dhe? Si nje, nje që bëjnë dy. E shumë mirë, se me shifra duhëm, se duha shumë e lafen e. Me shifra, zotri, me shifra. Ju kur të merë një ataj disi të mdjeni, një mi herë më mirë. Pale kur të bisedoni me njerëzit, 12.000 herë më mirë. 12.000 herë, po që aje kripo më duket. Pasaj aje vlenë për një të moshuar kështu si që jam unë. Ashtë që nuk e keni parë, zotri, po është fiks për ju. Shiko sa i bukur është. I bukur, po që nga i vogël, Frosime. E, po i vogël, po punën e bënd të madhe. Ta shikoj? Po ta shikosh dhe ta provosh. Frosime! Ko prasë në thonë. Po për këtë, do të zgjithë kjesën se mësoni dhe gjimin, Frosime! Zotri, po për mua, do të zgjithë një pak kjesën. Do të kemë parasim shërë tjetër. Ko prasë në dhjithë. Ta gëzosh aparatin!